Studion e Ditarit për ta vjuar diskutimin edhe për këtë orë jemi rikthyer me zotin Afrim Krasniqi, kreu Institutit të Studimeve Politike dhe analisti A2. Mirë se erdhët. Zotin Krasniqi, mbetemi për pak sekonda tek reforma zgjedhore, a besoni se kjo do të jetë pikënisje për të dalë nga situata aktuale? Zoti Shehi ditën e sotme tha se nuk duhet përdorur kjo alibi dhe nuk është kjo zgjidhja. Në fakt kam javë që nuk po ndodh asgjë në politikë dhe deri diku palët po mundohen të gjejnë një mekanizëm për të rikthyer në politikë dhe për filluar dialogun. Dhe kjo që është një nismë ose besë, është deri diku një përpjekje ndërkombëtare për t'u thënë palëve që nëse doni dialog, ka mundësi për dialog. Nuk është një tryezë që mund zgjidh probleme, por është një tryezë që mund diskutojë probleme. Në raport me deklaratat e aleatëve të Partisë Demokratike, është pak e habitshme se si partitë aleate u deshkan një vit për të bindur PD-n se është platforma zgjedhore. Njerëzit presin për pasur dialog midis mazhorancës e opozitës, jo për pasur dialog midis 4-5 kryetarëve të partive dhe zotit Basha. Ishte e beft në fakt platforma me 7 kërkesa. Ishte si një lloj kërkese për të rregulluar marrëdhëniet mes tyre. Kam përshtypjen është më shumë lajm që prodhojnë ata në kohë kur s'ka lajme se sa zgjidh ose një gjë që zgjidh punë dhe një zhvillim serioz. A është një domosdoshmëri për prodhuar lajme në këtë drejtim? Nuk mund një parti e vogël, kushdo qoftë ajo, ti thot një parti të madhe, duhet bësh të gjë, duhet kryesh senat, duhet mbledhësh gjithë deputetët, kur këta vetë s'kan pas deputet me përjashtim kryetarëve, ose ministrat e tjerë. Kjo është nga ato mizaskenat e vogla politike që ndodhin në Shqipëri. Është lajm i mirë që e kanë kuptuar gjithë palët që shkohet te dialogu dhe opozita duhet një orë më parë të zgjidhë të lloj mosmarrëveshjes jashtë kamerave televizive dhe të ketë një platformë publike, se si ajo e mendon zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri, kush është roli i saj, kush është gatishmëria e saj për kompromis, sa lejon, sa toleron dhe çfarë kërkon nga mazhoranca. Ndërkohë prezenca nesër e shihni si një obligim të zotit Basha dhe jo vetëm sepse dhe aleatë do të jenë pjesë e vendimmarrjes. Nuk besoj që aleatë kanë ndonjë peshë të madhe në vendimmarrjen e PD-s. Është më shumë një akt politik dhe kam përshtypjen që në tryeza të tilla gjërsa bëhet fjalë që nëse do ketë një marrëveshje, do ketë marrëveshje midis partive të mëdha, nuk pritet që në tryezë të ketë nivel përfaqësimi, edhe nëse do ketë nivel teknik përfaqësimi. Të gjithë e dimë që tryeza është më shumë për të hapur debatin mbi zgjedhjet sesa për zgjidhur problematikën zgjedhore. Është një rast i mirë sidomos për partitë që janë ankuar që s'ka pasur rezultat, për ekspertët ndërkombëtar, vendor, OSBE-n dhe përfaqësuesit e Komisionit Qendror Zgjedhje dhe Komisionit të Reformës Zgjedhore për të diskutuar gjërat, por nuk është një tryezë vendimmarrëse. Sidoqoftë mbetet një mundësi përballje mes palëve. Është një mundësi e mirë për të diskutuar gjërat që i thonë në konferenca shtype dhe intervista televizive. Politika nuk mund bëhet gjithmonë me një drejtim, që unë flas dhe të tjerë dëgjojnë, por politika është ti flet dhe duhet dëgjosh edhe tjetrën dhe debatosh me të dhe të arrish një kompromis. Nëse nuk ka një kompromis, ne e pam ku shkon Shqipëria, e pam edhe me zgjedhjet lokale dhe e pam edhe me krizën për një viti. Zotë Krasniqi, reforma zgjedhore është ajo e cila ka marrë zë së fundi, megjithatë prej vitesh ne po flasim për reformën dhe reformimin e sistemit të drejtësisë. A mund të themi se 2019 ka qenë viti i kalimit dhe i përkthimit nga artikulimet në punë praktike? Ka ndodhur dy zhvillime, edhe në lidhje me reformën zgjedhore dhe me atë në drejtësi. Nëse drejtësinë sot kemi institucione dhe gjithë diskutojnë afate, klauzola, vendimmarrje që marrin të institucione, do thotë po e shohim reformën që po funksionon dhe po marrim produkt në reformën nëse është produkti që ne kemi pritur. Te rasti reformës zgjedhore po ndodh një paradoks. Të gjithë merrem me sistemin, gjendemi me teknikalitete dhe nuk merret askush me thelbin e një ndryshimi politik në Shqipëri. Dhe thelbi i ndryshimit është reformimi i partive politike në Shqipëri. Për sa kohë që nuk kemi aktor real konkurrues dhe nuk kemi parti reale politike, po janë më shumë nisma private, organizime private, ndërmarrje private, biznese private dhe familjare, ç'vlerë ka pastaj se si ndryshojmë sistemin me gjithë aktorë. Dhe ju më keni thënë se kjo është pengi i vullnetit të palëve. Kjo është kryesore. E habishme që për këtë s'flet askush. Të gjithë merren me komisioner, merren me sistem, paskush nuk flet dhe nuk është i gatshëm të paguajë një çmim për këtë gjendje ku ka shkuar politika shqiptare. Ne në vitet 90 kemi qenë varfër, po kemi pas parti politike, kemi pas debate, kemi pas votim, kemi pas konkurrencë, kemi pas demokraci të brendshme. Sot s'ekzistojnë asnjë prej këtyre elementeve. Dhe për sa kohë që s'ka demokraci brenda partive është anormale që ne presim që këta të na prodhojnë demokraci, qoftë majtas apo qoftë djathtas. Ky duhet ishte debati kryesor. Edhe në lidhje me duke lidhur drejtësinë, po ashtu me politikën. Duan reformë, po, të ndjekin parat, kush financon, pse financon dhe çfarë përfiton nga financimi. Askush nuk flet për këtë. A besoni se deri më sot reformimi i sistemit të drejtësisë ka mbetur vetëm tek etapa e vettingut? Edhe kjo është e lidhur direkt me drejtësinë, sepse ne kemi parë njerëz që largohen në ashtan që janë korruptuar dhe janë individë që nuk kanë burime të ligjshme financiare. Është habitshme se si thuhet që janë korruptuar dhe nuk kanë burime dhe askush nuk bën një padi ose një proces hetimor ndaj tyre. Ku shkojnë këta njerëz?
sepse këta njerëz e para duhet provuar që 100% janë përgjegjës. Dhe për ta provuar këtë, siç duket një numër i madh dosjes do përfundojnë në Strasburg. Së dyti, qytetarët nuk janë prirur, ka kaluar faza e kënaqësisë që le të shohim njerëz që largohen. Pam njerëz që largohen dhe u larguan drejtuesi kryesor. Problemi është çfarë na lan pas. Është një bëshllëk i madh, nuk kemi sistem gjyqësor funksional në Shqipëri dhe asnjë qytetar sot nuk gjen drejtësi në organet e drejtësisë. Në fakt drejtësia duhet ishte krejt e kundërta, që të na prodhonte drejtësi më shumë. Që kishim gjykatë kushtetuese, gjykatë lartë, gjykatë administrative, gjykatë apeli funksionale dhe bënim pastaj krahasimin me dy sisteme, gjë që s'po ndodh dhe po banon jashtëzakonisht shumë. Për sa kohë që Strasburgu do thotë fjalën e fundit, për sa kohë që mungon drejtësia, do thotë që ne jemi në një situatë, po themi, ku nuk jemi përgatitur, ku kemi luftuar shumë për të larguar dhe nuk kemi menduar për të futur njërë sistem. Dhe duket sikur këtu konsistojnë edhe kërkesat e reja të cilat mund të na vinë nga Bundestagu Gjerman në këmbim të hapjes negociatave. Kam përshtypjen që ka një vendim gjeopolitik. Është një vendim gjeopolitik i cili ka injoruar zhvillimin në Shqipëri dhe ka marrë rëndësi më të madhe për shkak nevojave të Europës për zërimin dhe rivalitetin me aktorë të tjerë politik. Shqipëria po përfiton në këtë pikë dhe është lajm i mirë për shqiptarët. Se në fund fare, nëse na jepet ftesa për hapjen e bisedimeve, është një mundësi më e madhe për qytetarët që të monitorojmë qeverinë dhe kush do të qoftë në qeveri. Kështu që është lajm i mirë në raport me qytetarët. Dhe lajm i keq për politikanët që do jenë dyfish më të monitoruar. Nga ana tjetër, është një lloj shpërblimi për reformën drejtësi nëse kjo do funksionojë siç ka. Pikërisht për këtë dua t'ju pyes, a vlen dhe a funksionon raporti diskutueshëm mes reformës në drejtësi dhe kapitullit integrimit të Shqipërisë? Ndoshta ne duhet presim vendimin përfundimtar, i cili sipas meje mund të jetë i tillë që mund ta kufizojë vetëm me dy kapituj. Me kapitujt kryesorë që kanë bërë me shtetin e drejtës, dhe nëse ka kurrëzim vetëm me këtë pikë, do jetë prapë lajm i mirë për shqiptarët, sepse do detyrohen palët të vijnë në afate të saktuara, në presion politik ndërkombëtar, në mënyrë që ata të realizojnë të gjithë pritshmëritë dhe premtimet edhe në desat. Ne kemi parë premtime pafund do ngrej gjykata kushtetuese, gjykata lartë dhe kemi parë pafundësisht shtyrje premtime që nuk mban dhe askush nuk mban përgjegjësinë këtë vend. Dhe ka një moment që si duket një aktor jashtëm, siç është Bashkimi Evropian ose Shtetet Bashkuara të Amerikës, ta ushtrojnë fuqinë e tyre të prezente në Shqipëri në dobi dhe publike dhe në dobi të shtetit për ta ushtruar këtë lloj funksioni dhe këtë lloj llogaridhënie që ne në Shqipëri nuk arrim dot ta kemi dhe ta ushtrojmë. Megjithatë, instituti që ju drejtoni bën analiza dhe këqyrje të vazhdueshme monitorimet situatës. Pra, kemi disa shifrat publikuara dhe të matshme. A është ky një instrument i domosdoshëm për një nisje të mbar, sepse kur flasim për reformimin e sistemit drejtësisë, sot kemi disa statistika? Është domosdoshme, është jashtëzakonisht e nevojshme dhe është interesante që ne e bëjmë më shumë me nismën tonë, por në asnjë donator nuk është i gatshëm bëj gjëra të tilla për arsye thjesht, jo që lidhet me ne dhe me shoqërinë civile, po për shkak se nuk duan të gjejnë problematika në reformën drejtësi. Është marrë si mit, është marrë si diçka e mirëqen, si diçka që do ndodhë dhe që diçka që është e mirë, pa hyrë në detaj dhe pa parë cilësinë. Është për ta kuptuar qytetarët. Nëse ne kemi larguar një antar gjykatës kushtetuese që ka pas një problem në deklarim, por që ka bërë 30 libra dhe ka bërë 500 vendime në gjykatën kushtetuese. Dhe çështja kryesore me kë zëvendësojmë sot. Ne nuk mund ta zëvendësojmë me një individ që është sjell shumë mirë, i ka letra në rregull, por s'ka bërë kurrë punë shkencore dhe nuk di të bëjë vendime në gjykatën kushtetuese. Sepse pyetja është, ne kemi polemika për cilësinë e drejtësisë së vet. Problemi është ata që do na hyjnë, do janë më profesional apo do janë njerëz që kanë letra në rregull. Ne nuk kemi nevojë vetëm për njerëz që kanë letra në rregull. Është pa mjaftueshme në Shqipëria sotme. Ne kemi nevojë për profesionistë. Dhe sistemi aktual ka dështuar të sjellë profesionistët në krye, edhe për shkak të një lloj frike nga linçimi politik dhe mungesa një konkurrencë. Ne po shohim që shumica e posteve po rishpallen për shkak se s'ka konkurrent dhe po shohim që i kategori njerëzish vazhdojnë konkurrojnë për çdo lloj posti. Kjo është pyetja e radhës. A mund të bëjmë këto dy komponentë bashkë? Është e vështirë dhe ndoshta përgjegjësinë kryesore kanë ata që bën reformën dhe që parashikuan të lloj etapash, se ndoshta do kishte qenë shumë më mirë që të parashikonin lloj zhvendosje. Për shembull, ne do kishim shumë më levortit kishim një gjykatë kushtetuese funksionale, sesa ti largonim gjithë anëtarët e gjykatës kushtetuese me vendime të diskutueshme, ndërkohë që nuk kemi prurje të reja në gjykatë kushtetuese. Mund të ishte krejt sjellje tjetër në gjykatën e lartë, ku ka direkt ndikime, prona, vendimmarrja, jeta qytetare e tjera. Aty mund të ishim tashmë. Po në gjykatën kushtetuese do të ishte sjellja krejt tjetër. Nevoja për pas prioritete dhe pastaj një listë gjërash është përgjegjësi publike dhe profesionale. Dhe sa kohë kemi luksin që kjo situatë pezull të vazhdojë në Shqipëri? Do vazhdojë shumë e gjatë. Vetimu është parashikuar për 3 vjet, për 5 vjet ne praktikisht kemi kaluar 3 vjet. Na ngele shumë pak, ndërkohë që kanë kaluar vetëm rreth 17% e subjekteve të rivlerësimit, por është një proces shumë i gjatë dhe siç duket procesi do jetë akoma më i gjatë për prurën sistem. Për shkak të sistemit të ri që nis në fakultetet juridike, shkollës mesature,
Kotave që kemi, nivelit e ardhjeve, problematika që ka me studentët që janë jashtë dhe kriteret të ashpar për përvojë të lartë në vendet pune. Por është një proces jashtëzakonisht i gjatë. Ajo që është e dukshme është që gjithë aktorët politik, pa dallim, kush më shumë e kush më pak, janë pengesë për reformën drejtësi dhe i friksohen spaku. Dhe duke qenë kjo arsyeja kryesore, ndoshta do të ishte edhe përgjigjja më mirë për ta është që ne të merremi pikërisht me këtë. Të jetësojmë reformën, krijojmë spakun dhe pastaj shohim si do funksionojë. Reformat mbeten qëndësore edhe për përgjigje të rëndësishme të Shqipërisë si ajo e 18 tetorit. A kemi një ide për qëndrimet së fundmi të cilat vinë nga vendet skeptike prej kohësh për Shqipërinë, siç janë Holanda, Franca, ndoshta edhe Greqia, e cila ka folur për një kusht për minoritetin grek në Shqipëri? Këto janë debate më shumë diplomatike se sa parakushte për Shqipërinë, janë nivele të larta, unë ndjenin time edhe nga takimet diplomatike. Ka një vendimmarrje nivelin e lartë dhe debati ka qenë i tillë që nuk po i vlerësojmë si Shqipëri, kështu që mos bëni lobbying, por do merret një vendim nivelin e lartë dhe niveli i lartë, siç duket përgjigja do jetë po, por. Pra, qëndrimet veçmas nuk janë kushtëzuese. Nuk është asnjë kushtëzuese dhe duhet kemi parasysh që kur themi që qeveritë caktuar kanë shprehur rezerva, ne nuk duhet i shohim në mënyrë armiqësore ato qëndrimet aty qeverive. Nëse ne gjithë qytetarët e Shqipërisë themi që politikanët tanë janë korruptuar, kur ne thot Berlini dhe Parisi, pse duhet të habitemi? Ata bëjnë mirë që e thonë këtë gjë, por duhet na ndihmojnë të gjejmë mekanizma për të ndryshuar gjërat në Shqipëri. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Merci.